Është koha për WhatsApp për të parë se çfarë ka tre. Dhe në fakt ju e dini se keni parë në promocion radio televizion 21 se Miss Kosova do të organizohet së shpejti, do zgjidhen dy vajzat për përfaqësuesin Kosovën në Miss Universe dhe në Miss Earth. Megjithatë, si po shkojnë organizimet e gjitha ato, do të flasim me organizatorët që janë në studio. Gjithsesi edhe un jam top model i edicionit i tretë. Është në përfundim, por kur do të mbahet finalja? Un studio kam Labinat Gashin. Apo Labi, më shkurt njohin gjithë njerëzit kështu. Më mirë Labi. Labi, okay. Përshëndetje edhe këtu, përshëndetje edhe për gjithë shikuesit e radio televizionit në sinë. Vetëm lejo të jap një shpjegim pse është karriera e lirë, sepse po presim edhe Agnesën. Po, po e presim Agnesën ndërkohë, po ne po flasim për top modelin. Agnesën do të flasim për misin, po, do të flasim për top modelin. Për top modelin, po flasim për top modelin, po thuaj që ka përfunduar gjithçka sa i përket sfidës dhe garës dhe gjithçka më tashmë veç janë për zgjedh. 13 vajza dhe 13 djem që janë finalista të edicionit të tretë të garës. Ma të modhe të bukurisë në vend, që thëmë, unë jam top modelit. Po të që ata e kam pasë edhe një përjullë, një mujore, pauzë, kështu që me pas më përgatit me vetë vetën, qoftë edhe psikikisht, qoftë edhe fizikisht, nuk të marrë parasysh edhe mimbajtjen e vetës, pastaj edhe drejt palesës, ata që kam pas nevoj, kështu që po të e unë mbëllaksuaj muji, tash e kemi fillum këtë muji në shtatorit, ku e kemi mjaft të ngarkum, mjaft në gjeshën, ku në përfundim të shtatorit, veç vjen finalja, finalen unë përsem njerë e të isha me datën 21 do të avendose, pastaj jo me 21-in, për me bo ma heret apo ma vonë, kështu që e lam datën 28, është vendosë datën 28, që të bëhet që të bëhet edhe finalja e top modelit, po shpresoj dhe po uroj se kemi me pas një mbrëmje të bukur, po uroj dhe po shpresoj që kemi me pas edhe një mbështetje të madhe, që kemi pas edhe tash qoftë prej radio televizionit 21, qoftë edhe prej donatorëve, prej sponsorëve që kanë qenë vazhdimisht pjesë e Unë jam top modelit. Mësë gëtë, sa djemë, sa vajza kanë betë urtë në finale? Unë e thashtë, 13 me 13, 13 vajza dhe 13 djemë, për gjithë atyre që kanë qenë javë për javë. Ke përcaktuar se si do të përgjithën deri të fituesi, fituesi janë fund? Apo, gjdo vitë që jelë risikë, që si do tjetë sa herë? Gjdo vitë, dhe më tonë, gjdo vitë janë mësu, shikus me pa për shamull 3 me 3, 5 me 5, 6 me 6, të avdim, tash më varët krejtë. Po, si vjetë, nuk pëdu me zbulu kur gjo me tonë, po përgjellet një, po dy, po tre, po... Si djetë heqë, të finalja zakonisht se faktikisht ata që përgjellen, nuk janë vitëm ata që përgjellen, janë finalista, janë gjithë ata cilët kanë mbritjen në finale dhe është pjesë e emisionit, është pjesë e televizionit ku faktikisht ne mundohem ta kemi ta kemi, kështu që Agnesa veç ka ardhë. Po është Agnesa. Vesh edhe pak shumë shkurt flasim edhe të vjen Agnesa, të vjen Agnesa. Agnesa më erdhi. E filluam ne për top modelin, më erdhi edhe ti. Na fal vetëm pak Agnesa, le të më thotë për top modelin edhe të fundit pyetje. Do të flasim për Miss Kosovën shumë, më beso. Na e lamë në më thonë faktikisht që pjesën e sa them me Miss Kosovën, Agnesa vjen edhe flasim. Ne edhe të top modeli jemi bashk. Edhe te... Kështë që bashk për sukseset për vajzat dhe për gjemë të bukur. Atyre që kanë qenë, unë jam top model në edicionin e parë, edicionin e dytë, ne në fakt kemi folur shumë edhe në këtë studio, sepse kemi pasur djemë vajza që kanë qenë pjesë, unë jam top model. E që vazhdimisht kanë thënë, falenderohemi, unë jam top modeli sepse na janë hapë rrugët. Faktikisht, dhe më thonë, ne ku jemi edhe dëshmitare, jemi bashkë, dhe më thonë që na bashkë e kemi pasë edhe vitin e kalum Miss Kosovën, ku edhe dy vajzat cilat ishin pjese top model nishit, veç kur urzun me kurora, Mirjeta dhe Donika, njëna Miss Earth, njëna Miss Universe, kështu që më zënë fakti, dhe më thonë që faktikisht edhe prej top modelin, ndështë ta eksperienca e vetë, ndështë ta eksperienca që po e kanë gjatë të njave, duke i apë kshila, duke i sugjeru, aje faktikisht, dhe më thonë, po janë përgaditme edhe për spektakel. Njerën më të lirë, ndjehen më lirë, sigurisht. Agnesa, ku kanë shku përgatitje dheri më tash për Miss Kosovën? Konkursi është hapër para dikon afër një muaji, edhe kanë qeni hapër publikisht, edhe kanë konkuruar jashtë akonisht shumë vajza, nga Kosova edhe nga diaspora.
Tani jam bërë vetëm për zgjedhja e parë e vajzave cilat kanë konkuruar, së shpejti do i thrasim edhe gjitha vajzat edhe do fillojnë përgatitjet. Për ndryshe sa i përket organizimit, jemi në pjesën organizative bashkë me Labin edhe Televizion Njësteni për skenën, për vendin e mbajtjes, për gjitha detajet e tjera që do t'je në vazhdim. Të shpalosim të detajle pak a shumë? Adin që është ne do të mundohem të shpalosim disa pika qërta, po enë nuk është definitive, se vish po flasim të konkursi. Gjithmonë Labi thukë, shtu nuk është definitive dhe i mbojnë pasaj befasi që... Jo, nuk është... Besoj që janë të këndshme, pa tjetër që janë, po me zhatë ne duam di më tepër. Fakt, po, ne kemi mëndu këtë vit që sjellim diçka më ndryshe për vitin e kaluar. Ne çdo vit mundohem që ta sjellim për një vend në vend tjetër. Vjet kemi pas në ambient të hapur, ngrin një sene, në platonë sheshit një sene. E kurse këtë vit, jemi në diskutime si përse atë ta mbajmë shesh, atë ta mbajmë diku tjetër, apo do ta mbajmë në ambient të hapur, apo të mbyllur, dash edhe varet pak edhe prej kohës, po flitet që edhe shtatori edhe tetori jo si sa të djeq. Po do të jetë jetë i me vop, ne jemi duke punun vazhdimisht dhe me tonë, edhe jemi konsultun, unë vishë sa kam dy ditë, faktikisht Agnesi si ka ra, dhe ma te për ndështë ta me qenë në Kosovë, dhe mi pa gjatë gjithë kohës aplikimin e vajzave si po shkanë dhe mi shiku, e unë mu më ka ra ma te për me qenë nullë qenë, kështu që kur e erdhëm, ulem, është dita e tretë, ndështë ta vishë për ta komi bashkë dhe jemi në studia. Hala gjanat definitive nuk kemi caktume, po falë dhe me thonë edhe njerëzve bashkëpunëtorve, falë atyre në dështat të cilet gjithmonë e kam bo Miss Kosovën, me qenë mënyrë organizative edhe mënyrë të organizume, janë edhe donatorë, cilët ata e përkrahin vazhdimisht dhe me thonë edhe ne, kure kemi bugjetin, faktikisht edhe ne mundë me bo gjithë shka. Gjithë shka më e letë. Gjithë shka më e letë. Gjithë ata që janë pjesëmarës për krasë spektaklit Miss Kosova, për krasit financiar, ata mbesin gjdo vit. Mirë po gjdo vit edhe shtohen edhe donatorë të tjerë. A ka ko që të klemronë të rinë nëse duan? Ka ko nëse duan. Janë të hapër, mund të kontaktojnë organizimin tonë edhe të jenë pjesë e spektaklit. Për që datë, shumë shpesh, vazhdimisht në televizionin njësë një në kohën e transmitimit promove, ke lexu tre fotografit, dhënat personale, emri mbi emri, mosha, gjatësia, pesha, numri kontaktues. Sa vajza i kanë dërgu këto? Më themë herët se janë shumë. Pastaj përpos këtyre gjitha vajzat që kanë konkuru i kanë dërgu kryesisht gjitha dhëna, dhe me thonë kanë qenë korekte dhe konkursi ka qenë mjaft informuas për gjitha, ka pas edhe nga to që kanë aplikuar për mes emailit, ose i kanë dërguar me post me qenë se jetojnë jashtë vendit. Tri fotografit zakonisht kërkohen për shkak se është një fotografi që është profil, një fotografi trupi komplet dhe një fotografi me bikine, edhe kushtet nuk ka qenë më të detajuara, sepse kryesisht ndoshta edhe prej top modelit edhe prej spektakleve tjera vajzat cilat janë të interesuara për spektaklin Miss Kosova, e din pak a shumë se çfarë duhet. Drekun, mund të them që ne kemi shiku kryesisht edhe disa prej fotografijave edhe i kemi po, në më të më vajzat në mërmjet fotografijave. Kam vetë vëqë data kur ti i shikojmë edhe live. Po interesant në basë fotografijave se faktikisht ne e dim. Edhe unë një numër të madhë, unë ka ndodhë që dherin 400 fotografijave që kanë ardhë në recepcionin radio televizionin njësën e për top modelin. Po në ka ndodhë në herë, kom të thonë, okej, pas ka kur gjo, dhe më thonë, që mundet me kom pjesë e kësena. Po është interesant, dhe më thonë, si vjetë e vajza, se se cila, dhe më thonë, që ka konkuru, dhe se cila që ka apliku, është interesant se ka diçka. Se cila ka diçka. Për të qenë në finale e spektaklit. Po, gjitha ato që kanë, gjitha ato që kanë, asëne, ka, dhe më thonë, disa prej vajzave, ndështëta që, faktikisht, nuk i kanë, nuk e ka moshën adekuate për me qenë të kimisi. Po, nuk do të thëtë që ne edhe para prakisht edhe vitet e maheret i kimi pas ato vajza. Mosha minimalet cila është? 18 është e misi, dhe më thonë, 18 se nuk lejan asë një shtetë, dhe më thonë, kumbahet. Mirë, po me gjithat, ka vajza që ndoshta marim pjesë edhe në moshën 16 vjeqare, e din që nuk mund të fitojnë për shkat të moshës, mirë po e marim përvojën e duhur që në vitet e ardhshme tjenë më të përgaditura edhe tjenë më të gatshme për ta përfaqësuar vendin. Në natën kur do të filloj gjithë shka, sa vajza do të dalë në skenë? Ka një numër caktuar apo... Zakonisht është 20-21 vajza, mirë po varet nëse ka më shumë të bukura, mund t'i marim edhe 25.
Po. Deri 25 maksimum. Deri 25, ma shumë se 25 në ti nuk mundesh, dhe më thonë bëhet shumë edhe... Bëhet shumë për gjithçka. Është bëhet... Jo, për gjithë shka, por njëra organizimit, dhe më tërë, ne na kemi obligim shumë atë madhë. Unë e di të top modeli, për shamu, 13 me 13 veç e di që sa duhet, jo qoftë kosmografia, qoftë aranjimi, qoftë puna, gjitha këto, po tash e kemi një fatë përbash që e kemi shumë të mirë, edhe unë këto anën tjetër dhe Agnesa, që i kemi njerës të njejtë, ndoshta i kemi, dhe më tërë, stafin e njejtë, i kemi pjesën organizimit, Milotin, Djilzen, Visore Metin, atë dhe në fakt që jonë edhe pjesë e top modelit edhe pjesë e spektaklit e Miss Kosovës, edhe ata na bojnë, dhe më tërë, pak punën më atë letë, se e din mënyrën e përvojës edhe organizimit që shka. Ma shumë se 25 vajzë, atëre probleme, hotelin, ku më vendosë, probleme ushqimin, veshmbathja, grimi, përgatitja, po, reprezentimi në mënyrë vazhdueshme, do të ishte më vërtet dashaj lodhshëm edhe për shikuesit. E kam përshtypjen. Megjithatë edhe vajzat që kanë marrë pjesë edhe viteve të kaluara kanë folur për karrierën, rrugës që kanë hapë për Miss Kosovës, besa edhe për top modelit që e përmenda edhe mënyrë vazhdueshme, të gjithë janë falëndërues. Flasim pak për ndjenjat tuaja si organizator në mënyrë të vazhdueshme. Të dini se po i hap një rrugë njerëzve të tjerë, rrugë profesionale. Besa shumë të detajuar, specifike. Sigurisht që është një ndjenjë shumë e mirë, sepse ju jap mundësi vajzave të reja që ta kenë një karrierë, që përveç kënaqësisë që të sjell ky profesion, njëkohësisht është edhe fitim prorërs. Edhe gjithashtu vajzat e përfaqësojnë Kosovën në konkurse ndërkombëtare, do të thotë kanë edhe një titull, edhe një privilegj pak më të madh se sa të tjerat, sepse me emrin e tyre prezantohet Kosova në konkursin Miss Universe edhe Miss Earth. Edhe kështu gjithashtu vajzat kanë fituar edhe kontratat punës në New York, për shembull Tani Mirjeta, Marigona Dragusha edhe shumë të tjera punojnë sikur modele bashkë me Fadil Berishën që ju ndihmon atje shumë. Mendoj që është një organizim i duhur edhe ju ndihmon shumë vajzave të reja për të ecur në rrugën e bukurisë, do thoja në fushën e modës. Sigurisht, Agnesës, ku unë jam njeri më i lumtur në botë, kur e shoh suksesin e secilës prej tyre dhe secilit prej tyre. Faktikisht, do të thonë, prej ditës ndoshta të parë kur ja kanë nisë më mbajt Miss Universe, unë kam qenë pjesë e asaj. Këto dy vitet e fundit jemi bashkë me Agnesën, por që nga fillimi, do të thonë, prej pjesëmarrjes zonës jam kam qenë i kyçën, do të thonë. Kështu që jam bëj gjithmonë krenar dhe jam bëj lumtur. Faktikisht Marigona Dragusha ka dalë prej Ford Supermodelit, ku vetë kam organizu Ford Supermodelin dhe ku e dim që e treta në botë, vazhdojnë kontratën e punës në New York, vazhdojnë me punu në për agjensionet më të mëdhaja që janë atje. Pastaj vjen Diana ku përzgjedhet mesin e 85 shteteve, Miss Fotogenia, vazhdon kontratën, merr vizën e punës dhe ajo sot e kësaj dite është ende në New York, është duke punuar në Trump Model Agency, 3 vjet kontratë pune. E fundit është Mirjeta. Gjitha e rëmuj që u bo, që Moskva, faktikisht Rusia, nuk e pranoj si shtet me marë pjesë Kosovën, po faktikisht Mirjeta, se shumë kush ka bo pytje, pse Mirjeta nuk e mban kurorën e misit? Mirjeta e ka përfundu me shumë sukses duke marrë parasysh për shkak që jo, nëse nuk e ka pas fatin tjetë pjesë e Miss Universit vitin e kalum në Rusi, ajo ka fatin sot me folë gjitha mediat e mundshme, pse se ka njoftë Rusia, Kosovën, si Miss me marrë pjesë, por gjithashtu ka kontratë 3 vjeqare, kështu që dyrët e Mirjetës janë hapë. Pse mos më jep mundësin edhe fatin e kishim bashkë me Agnesën, bashkë me Fadilin diskutum. Duhet me marë me qitë një vajzë të re, një prurje të re, kështu që mi sjellë ndoshta edhe fat edhe më jep mundësi edhe rast dikuj tjetër, pasi që Mirjeta veç e ka kontratën e punës, ka marë vizën e punës, punën në Trump Model Agency. Diçka shumë e mirë, vizatë do të ndodhë diçka tila edhe me ndonjën nga vajzat që do t'jen qoftë Miss Earth, përfaqësuesit të Kosovës në Miss Earth apo në Miss Universe, apo këtë vit s'ka problem. Miss Earth edhe këtë vit mbahet në Filipine, shumicën e viteve mbahet atje, edhe është vërtet që gjithmonë kemi pasur shumë probleme për viza, sepse vendi më i afërt ku duhet të aplikuar është Hungaria. Kështu që gjithmonë përveç vështirësive për viza, janë edhe vështirësit financiare, sepse kushton jashtëzakonisht shumë udhëtimi atje, s'pari viza Schengen për të udhëtuar atje, pastaj të tjerat. Ndërkaq shpresoj që Miss Universe këtë vit do të mbahet në një vend më dashamirës, më miqësor për Kosovën, që mos kemi problem për vizat,
Sepse zakonisht këto janë probleme të shtetit, mirë po ndikojnë shumë edhe në spektaklin tonë. Unë kam një informacion se një informacion rafërsisht, domethënë në bazë analiza, në bazë gjithave ku mbahet si vjet Miss Universe. Kështu që arbitri edhe Agnesa nuk e ka, e ka mbaj sekret më ndonjë. Apo na thë. Për neve është shumë ofër, ndoshta po edhe në atë shtet ku jemi, ku edhe në atë shtet ku shkojmë, shpresoj dhe uroj për shkak se në çatë shtet njëra prej këngëtareve tona e ka pas një sukses jashtëzakonisht të madh, ku e ka zbardhë edhe fytyrën e shqiptarisë përgjithësi. Azerbejxhani, Rona Nishleu, ku shpresojmë edhe këtë vit Miss Universe ta ketë një sukses t'ilë. Unë e di që Miss Universe këtë vit do të mbahet në Azerbejxhan, më duket. Nuk është akoma informacion zyrtar. Jo, zyrtar, po. Për ato çarkullon. Çarkullon, po. Çarkullon, domethënë, po. Prapë se prapë unë them që në Azerbejxhan edhe nëse mbahet edhe na pak e kena vështirësi edhe për Azerbejxhanin me shku. Çemë zgjidhje. Zotë si do të jetë, problemet te i kalohen, megjithatë ato te i kalohen, por këto vajzat që do të përfaqësojnë vendin nuk hapin dyert mundësive vetëm për veten e tyre kur dalin. Do të mbajnë një shirit me emrin e vendit prej nga vin, do të përfaqësojnë Kosovën, do të përfaqësojnë bukurinë kosovare, edhe sigurisht gjithçka nga vendi i tyre, sepse janë imazhi i vendit. Sigurisht që ka ndonjë element tjetër përpos pamjes, dukjes së tyre. Çfarë duhet posedojë një vajzë? Është shumë e rëndësishme kultura e përgjithshme dhe promovimi i vendit, sepse përveç pamjes së vajzës në gjitha këto konkurset ndërkombëtare është shumë e rëndësishme prezantimi i vendit. Vajzat kur shkojnë atje flasin shumë për vendin, për ngavim, për kulturën përgjithësi, për traditat, për ekonominë, për problemet, qoftë sociale, qoftë ekonomike, edhe për shumë çka tjetër. Kështu që ne si organizatorin ju ndihmojmë shumë vajzave që ato të përgatiten sa më mirë, që ta prezantojnë vendin sa më bukur. Gjithashtu bëhen edhe gjirimet vendit që transmetohen edhe në intervistat atje dhe nëse hyn finale transmetohen edhe në spektaklin që ka gati miliarda shikues. Është interesant, Lorik, për shkak se çdo vit vajzat veç përgatiten, por që këtë vit nuk e di ende çfarë do të dhurojmë, për shkak se zakonisht duhet patjetër që çdo vit vajzat prej Kosovës dhurojnë diçka tradicionale. Që personifikan Kosovën. Edhe ne çdo vit mundohemi të zgjedhim diçka, qoftë ndonjë gurt çmushëm, qoftë diçka nga veshjet kombëtare, kemi pasur dhuratat ndryshme ndër vite. Por nëse dikush ka ndonjë ide, mund të na kontaktojnë ndonjë nga artistët kosovarë ndonjë ide. Po, se kemi pasur edhe hynesh në front, ku kemi dërgu para kësa here, kemi pas edhe gurt e trepqes, dhe më tonë i kemi dërgu atje, kështu që faktikisht nëse ka dikush na ide diçka, nëpse unë i kisha një ide, e kisha një ide me bo një bornin këtë vetë. Këtë vetë e kisha e një borlin dhe me donë me... Veç në gjyra që shja bojnë. Jo, problemi është me që ne e në dështë anë duhet për me bojnë një borlin, po më japë këtë baj zajmë në shkru. Me donë ato që shka qenë fillim. Më gjitha të ka. Në gjyrë të verdhë me plot në nëshkrime. Po, e që shka qenë e fillimit e para që ka qenë. Folëm për vajzat, për prezentimin e tyre jashtë. Potencialisht shkojnë atje dhe të fitojnë qoftë në Miss Earth, qoftë në Miss Universe, që më të vërtet po shpresoj shumë. Sepse gjithmonë është thënë se vajzat shqiptare, ato kosovare, duhen më mirë sa të gjithat e tjerat. Por, kush do t'i përgjedh ato në Kosovë? Kush është pjesë jurisë për të thënë se kjo është më mira? Apo s'flisni se të qenë? Jo, shumë herët është Lorik që të klasim. Edhe juria zakonisht nuk bëhet publike deri natën finale, për shkak të mos insistojnë vajzat, të mos mundohen të intervenojnë, të mos bëhet ndo një keqë për dërim, kështu që juria bëhet publike vetëm në finale. Me zato jam profesionist. Sigurisht që po. Jo, vështë të flasëm se po mundohem nxerit pa diska më tepër. A kemi pas nga herë jo profesionista. Jo, po mundohem se mos po më thuni cilit loj profili e është që mas nëjë të kuptojmë me cilit mund tjetë. Interesim gjithmonë është që vajza më e bukur të fitoj, sepse ajo na përfaqëson neve, përfaqëson veten, përfaqëson shtetin. Kështu që ideja është që të marë pjesë të përfaqësohet vajza më e bukura dhe më e kompletuara nga gjitha. Është herë për të folë për përfundimin qoftë Miss Kosovës, qoftë Unë jam top model. Kështu që ne do t'jemi përsëri në fund shtatorit në studio. Prandaj po them, shumë herët për të folur për gjitha këto tash, por më gjithatë një përmbledhje e punës deri tanishme u bë, qoftë për Miss Kosovën edhe për Unë jam top model.
Po shpresojmë që t'ju kemi prapë në studio edhe për Miss Kosovën edhe për Union Top Model të shohim se si po shkojnë, si po përfundojnë, si po organizohen. Me kënaqësi besoj kur të bëjmë për zgjedhjen e vajzave, kur të fillojnë përgatitjet, me që edhe jemi në televizionin 21 dhe të keni të informuar për çka jemi këtu. Mundeni me ardhmë na përcjell gjatë gjithë kohës. Po edhe gjatë kohës tu janë përcjellje. Jeni. Sfari më sfari, sfari do të thonë. Nëse jo nga kamera televizive nga ato objektet. Faktikisht domethënë më mirë din recepcioni kush ka apliku, kush ka konkurruar se këtë ne se kanë pa gjitha live. Tja që kanë pa gjitha live edhe recepcionistat poshtë domethënë edhe sigurimi thonë valla të mira kanë qenë vajzat këtë vit që kanë ardhur. Ata e bëjnë vlerësimin e parë. Lurek, e di që jemi drejt fundit të bisedës, kështu që folëm edhe e mbeta, domethënë tek kjo pjesa tjetër, që mos më harru, domethënë, përpos vajzave, domethënë që janë pjesë top modelit, vajzat që janë pjesë spektaklit Miss Kosovës, që kanë suksesin, duke mos harruar asnjëherë edhe djemt, për shkak se djemt faktikisht pe kanë djemt të top modelit, po janë imazh i shumë i shumë kompanive të mëdha, po janë imazh ndoshta i shumë i shumë videoklipeve të këngëtarëve. Pastaj edhe po e kanë fatin, po punojnë, po veprojnë në mënyrë më të mirë, kështu që jam i lumtur sa i përket unë jam top modelit dhe jam i lumtur sa i përket bashkëpunëtorëve, Milotit, Djezës, Visarit, Metit, Vladës, por gjithashtu në anën tjetër jam i lumtur që punoj me Agnesën tash 2 vite tek Miss Kosova, po tash 3 vite te unë jam top modeli sepse që nga fillimi. Është e bukur kur po jemi bashk, edhe faktikisht kur pishojmë edhe vajzat edhe djemt që çdo herë me këshillat e me gjitha, veç ata po vinë drejt suksesit edhe drejt taritura. Unë ju falenderoj shumë, ju uroj suksese në dyja finalet, Miss Kosovës dhe top modelit. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi të jeni bashkë këtu sot, edhe besoj në dy spektakle shumë të bukura këtë vit. Pa tjetër që po, labi faleminderit. Mira pas tjetërës do të vjenë, kështë që faleminderit edhe ty Lorek, faleminderit edhe gjithë shikuesve të Radio Televizionit 21, e këtu një falenderim shumë të madhë familjeve të vajzave dhe djemve, cilët gjithmonë i sjellin edhe i dërgojnë tek ne, sepse e din aty ku është serioziteti edhe ku është korreksia, e mbi gjitha nuk është shpërdorimi i vajzave dhe i djemve. Unë as nuk e bëra këtë pytje me qëllim, sepse as njëra as një fjallë nuk është thënë ndryshë për këtë kësaj që të e ti. Kështu që gjithka sigur. E, haroa, mi ka dhu shikuzve se dilën jem live në studio, një kafe me lavin. Pjesë tjetër të studios, mirë shumë, mirë se u ktheve në Kosovë, sepse ishe në ulësin një kafe. Faleminderit shumë që ishi këtu.